Një person humbi jetën në një aksident rrugor në aksin Belsh, Kuçov, këtë të njëjtën. Aksidenti ndodhi në afërsi të fshatit Dëshiran, ku një motor u përplas nga një makinë tip Volkswagen, që drejtohej nga një 39-vjeçare. Si pasojë goditjes së fortë, humbi jetën në vend drejtuesi i motorit, ndërsa u plagos rënd pasagjerja që po udhëtonte me të. Policia shoqëroi menjëherë drejtuesen e makinës. Edhe në fier, një i moshuar mbeti i plagosur pasi u përplas nga një makinë, teksa ishte duke kaluar rrugën në lagjen 11 janari.